Një krim brenda një familje e shqiptare tronditi mëngjesin e sotëm opinionin publik në Itali. Një 30 vjeqar shqiptar i identifikuar si Lulzim të vrau bashkëshorten e ti Eleonorën 24 vjeq, po nga Shqipëria në sytë e dy fëmive të mitur 4 dhe 6 vjeq. Në ndodhi mëngjesin e kësaj të mërkurë e rëthorus 5 në San Felicia Cancello në zonën e Kazertas në Itali. Mediat italiane raportojnë se krimi ndodhi në dhomën e gjumit të shtëpis ku jeton të dhe dy fëmijet, te 30 vjeqari mbyti bashkëshorten me duart e ti. Nuk dijen ende arsyet që ështën 30 vjeqari qeverin të vrasë gruan, por duket se tragedia ka ndodhur në kulmin e një debati. 30 vjeqari pas krimit qkojnë në shtëpin e kunatës së ti duke i kërkuar që ta shoqeron të në spital, por ajo nuk e besoj dhe i telefonoj një pavet saj. Baba i vrau mamin i thanë fëmije tezes, e cila kontaktoj me njëherë një qinte Kur policia më bëridi në vendjarje, 30 vjeqari ishte ende duke u endur pra në shtëpis në gjendje shoku dhe më pas undalua dhe u dërgua në komisariat. Fqinjët thanë se kishin dëgjuar të bërtiturat heret në mëngjes dhe me njëherë lajmë e cila më në vendin e datës brenda pak minutash